Përshëndetje të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Ndryshimet kushtetuese janë bërë gati dhe formula e fundit që do të shkojë për votim në kuvend. Listat u vendos të hapen vetëm pjesërisht, ndërsa është gjetur edhe formula që nuk njeh koalicionit para zgjedhore. Ndërkohë opozita është kundër, po ashtu dhe presidenti Meta, ndërsa kryeministri Edi Rama i përgjigjet. Sot janë zbuluar 96 raste të reja me koronavirus, ndërsa janë më pak testime se dje, ndërkohë që ka 2 të vdekur nga kjo sëmundje. Sërish Tirana është në krye të listës me të infektuarit më të shumtë brenda një dite, plot 51. E ndërsa task force po ndëshkon kryesisht privatët, në shtet masat anti-Covid shkeljen me të dyja këmbët, madje edhe në Ministrinë e Shëndetësisë që çdo ditë bën thirrje për respektimin e tyre. Në anën tjetër tamponët vjojnë të bëhen vetëm në shtet, ndërsa Kosova sot licencoi dhe privatët me qëllim kryerjen e sa më shumë testeve anti-Covid. Nëna e 17 vjeçares nga Fushkruja që i shpëtoi abuzimit tregon se si e shpëtoi të birën nga trafikimi. Vajza e mitur rapre shfrytëzimit pasi u bë përdoruese droge. Pas denoncimit, familja u kërcënua duke i vendosur 3 tonë. Ndryshimet kushtetuese janë bërë gati dhe formula e fundit që do shkojë për votim në kuvend. Listat u vendos të hapen vetëm pjesërisht, ndërsa është gjetur edhe formula që nuk njeh koalicionet para zgjedhore. Opozita është kundër, ndjeki Muhamet Veliu. Presioni ndërkombëtarëve dhe kundërshtitë e forta të opozitës së bashkuar jashtë parlamentit nuk penguan shumicën qeverisëse dhe opozitën parlamentare i hapin dritën jeshile ndryshimit të 2 neneve të kushtetutës që lidhen me zgjedhjet duke ja lënë të shkuarës listat e mbyllura dhe koalicionet parazgjedhore. Me 22 vota pro, Këshilli Legjislacionit dhe Komisioni i Ligjeve ndryshuan nenin 64 të kushtetutës, nga ku zgjedhësve u garantohet vota parapëlqyese që vjen përmes listave të hapura, jo më pak se 2/3 e listës shumë emërore dhe të garantoj përfaqësim gjinor, sanksionohet në ndryshim. Kjo do të thotë se listat nuk hapen 100%, siç kërkonin 29 deputetët firmtar të ndryshimeve kushtetuese, por vetëm 2/3 e listave, ndërkohë që 1/3 e listës caktohet në mënyrë të pandryshueshme nga partia. Për ta bërë më të kuptueshëm këtë ndryshim kushtetues, po japim një shembull. Nëse një parti politike fiton 15 mandate në Tiranë, atëherë 11 janë në listat e mbyllura të partisë dhe të caktuar prej saj dhe vetëm 4 deputet mund të zgjidhen nga qytetarët. Në nenin 68 të kushtetutës parashikohet si kandidatët për deputet, paraqiten në nivel zone zgjedhore, nga partitë politike, koalicionet zgjedhore të partive politike, si dhe nga zgjedhësit. Me ndryshimin e sotëm kushtetues u hoq tok fjalëshi koalicionet zgjedhore të partive politike. Socialisti Elket Hyseni, antar i Këshillit të Legjislacionit, i tha Top Channel se ndryshimi 2 neneve është i lidhur organikisht me njëri tjetrin. Futet koncepti i listave të hapura, një koncept pra i votës parapëlqyese të elektoratit, duke i vërë një dysheme kushtetut bërë si tashmë, kur ta miratoj, jo më pak se 2/3 që do të thotë 2/3 deri në 100%. Po për sa i përket koalicioneve parazgjedhore? Është hequr për kufizimi koalicione zgjedhore dhe janë vetëm 2 subjektet zgjedhore të parashikuara nga kushtetuta, partitë politike dhe zgjedhësit e drejt për drejt. Por kjo nuk ndalon që subjektet caktuar, partitë politike vetë, brenda listës së tyre të mund të organizohen me kandidatura nga subjekte të ndryshme, po brenda partisë politike. Reagoi koalicioni partive opozitare duke thënë se çdo lloj pisët për të ndryshuar në mënyrë të fshehtë dhe të njëanshme kushtetutën nga njeriu që është marruar nga zgjedhjet dhe vullneti i qytetarëve është dëshmi e fundit të tij të pashmangshëm. Kushtetutën dhe sistemin zgjedhor, theksohet në reagim, e vendosin vetëm qytetarët me referendum popullor. Opozita e bashkuar i bindet vetëm vendimeve që marrin qytetarët dhe jo interesave kriminale të pushtetit personal të Edi Ramës. Presidenti Ilir Meta reagoi pas vendimit për ndryshimet e fundit kushtetuese dhe hapjen e listave, edhe pse shtëruan të gjitha listat e partive opozitare prej 18 muajsh, kuvendi ka formalisht vetëm 122 deputet nga 140 deputet që është detyrimi kushtetues, ndërsa legjitime janë 85 deputet, thot Meta përmes zëdhënësit. Ndaj është koha të jepet fund çdo marrëzie, fundi së cilës dihet qartë. E ardhmja europiane e Shqipërisë është alternativa e vetme e të gjithë qytetarëve
qytetarëve të këtij vendi. Të gjithë të distancohen nga aventurierët dhe haxhiqamilët, përfundon presidenti. I menjëhershëm ka qenë reagimi i kryeministrit Edi Rama, i cili ju përgjigj presidentit dhe opozitës jashtëparlamentare. Shoh agjitim në radhat e opozitës jashtëparlamentare dhe asaj presidenciale jashtëparlamentares. I kujtoj se kemi një marrëveshje, do ta zbatojmë në çdo pikë, po kjo nuk do të thotë që sharjet e provokimet nuk e rrezikojnë, shkruan Rama. Presidenciales i kujtoj se kuvendi është sovran, i dëgjon të gjithë, po vendos vetë, vijon kryeministri. Sipas Ramës, as jashtëparlamentaria, as presidencialja s'duhet të merakosin për fatin e koalicioneve parazgjedhore, sepse askush nuk do t'i ndalojë të vazhdojnë ta ndajnë ombrellën e opozitës së bashkuar edhe në zgjedhje, përfundon kryeministri. Ndërkohë Partia Demokratike i kërkon Ramës që të lexojë deklaratën e zëvendës kryetarit të grupit të CDU-CSU-s, që thotë se ndryshimet kushtetuese do të minonin reformën zgjedhore dhe do të vinte në pikpyetje perspektivën europiane të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, forcat politike do të garojnë pa koalicione parazgjedhore, por kush humb dhe kush fiton nga ndryshimet e reja kushtetuese? Elda Menga bisedoi me ekspertin Kristaq Kume. Në vlerësimin e ekspertit zgjedhor Kristaq Kume, forcat e mëdha përfitojnë ndërsa votat e partive të vogla zerohen, nëse ato nuk kalojnë pragun e duhur për shpërndarjen e mandateve. Është njësoj sikur nuk ka garuar fare, nuk ka marrë pjesë në zgjedhje, por ki parasysh faktin se pragu kombëtar që duhet të kalojë subjekti zgjedhor afekton partitë politike, të cilat detyrohen të mos garojnë në koalicion, në rastin kur pragu natyral, pra pragu në njësinë zgjedhore përkatëse, është afër këtij pragut kombëtar. Kështu për shembull, nëse pragu për të marrë një deputet në një njësi zgjedhore të dhënë është 3%, dhe pragu kombëtar vendoset më shumë se sa 3%, subjekti zgjedhor i merr votat për të patur një mandat, por nuk futet në llogaritje për ndarjen e mandatit për sa kohë që nuk ka realizuar 3% në nivel vendi, sepse ato vota në nivel vendi s'bëjnë më 3%. Në vlerësimin e ekspertit zgjedhor, nëse gjykata kushtetuese do të ishte funksionale më shumë gjas, ndalimi i koalicioneve parazgjedhore nuk do ishte lejuar. Një zgjidhje e tillë ka shanse, do kishte shanse për të konsideruar jo kushtetuese për sa kohë që ne jemi antar të konventave ndërkombëtare, siç është dhe konventa për të drejtat politike dhe të drejtat e njeriut, e cila parashikon që njerëzit mund të, me vullnetin e tyre të lirë, të organizohen në shoqata, në parti politike, në grupime partish politike, kështu me radhë, gjë që kjo e ndalon. Kristaq Kume përshëndet vendimin e legjislatorit për listat, pasi sipas tij rriten shanset për një performancë më të mirë të sistemit zgjedhor aktual. Sot janë zbuluar 96 raste të reja me koronavirus, ndërsa janë më pak testime se dje, ndërkohë që ka 2 të vdekur nga kjo sëmundje. Sërish Tirana është në krye të listës me të infektuarit më të shumë brenda e një dite, plot 51. Në spitalin infektiv janë 90 të shtruar, ndërsa është hapur dhe sanatoriumi spitali COVID-2. Ndjekim Juli Ristani. Një ditë tjetër me humbje jete në spitalin infektiv COVID-1 në kryeqytet. 2 zonja nuk arritën dot që ta fitonin betejën për jetën. Një 64 vjeçare nga Shkodra dhe një 63 vjeçare nga Elbasani. Sipas raportimit të përditësuar të Ministrisë së Shëndetësisë, në harkun kohor të 24 orëve, 96 njerëz të tjerë janë prekur nga SARS-CoV-2 COVID-19. Nisur nga shtimi i rasteve, Ministria e Shëndetësisë thotë se do të rihapet Spitali Universitar Shefqet Ndroqja apo COVID-2. Ndërkohë që në spitalin infektiv aktualisht janë të shtruar 90 pacient. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vjen: 51 raste në Tiranë, 6 në Shkodër, 5 në Durrës, nga 4 raste në Elbasan, po Gradec, nga 3 raste në Kruj, në Kukës, nga 2 raste në Fier, Lezhë, Kavaj, Kamës, Dibër, dhe nga një rast përkatësisht në Kurbin, Korç, Devol, Has, Lushnje, Mat, Përmet, Sarand, Prenjas dhe Bulqis. Në 24 orët e fundit janë shëruar 48 qytetarë, duke çuar numrin në 2062 të të shëruarve në të gjithë vendin. Në vendin tonë aktualisht janë 1508 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Shkodër, në Kruj dhe në Durrës.
Maska do të jenë të detyrueshme të mbahen në ambientet e mbyllura nga çdo qytetar. Ministria e Shëndetësisë Manastir Liu bëri të ditur se vendosja e maskës me detyrim në ambientet e mbyllura është një masë e domosdoshme që do të hyjë në fuqi për të mbrojtur shëndetin e qytetarëve dhe për të kufizuar përhapjen e COVID-19. Me vendimin e Komitetit Teknik kemi vendosur që maskat, ashtu siç i kemi përcaktuar të jenë të detyrueshme në transportin publik apo në aktivitetet tjera tregtare, tashmë do të jenë të detyrueshme për të gjithë individët. Ndaj do të jetë një përgjegjësi më shumë e të gjithë qytetarëve për të mbajtur barrierat mbrojtëse, për të mbajtur maskat kudo në ambientet të mbyllura. Të gjithë ata individ të cilët nuk do ta përdorin barrierën mbrojtëse sipas udhëzimeve të Ministrisë së Shëndetësisë do të penalizohen. Deri sot e kemi patur të detyrueshme dhe penalizoheshin subjektet ata të cilët nuk e kontrollonin. Tashmë kjo është një detyrë e gjithë secilit. Ne nuk mundemi që ta përballojmë përhapjen e këtij infeksioni dhe të rrezikojmë veten dhe njerëzit tanë të dashur. Të rrezikojmë gjithashtu dhe ata të cilët janë në vijën e parë të frontit luftës, janë mjekët dhe infermierët. Ndërsa task force po ndëshkon kryesisht privatët për mos respektim të masave anti-Covid, në shtet ato shkelen me të dyja këmbët. Madje edhe në Ministrinë e Shëndetësisë që çdo ditë bën thirrje për respektimin e tyre. Ndjekim vëzhgimin e Kristigongos. Nga mbi 108.000 inspektime të kryera nga Task Force Anti-Covid gjatë epidemisë, janë vendosur rreth 400 masa administrative për subjektet e gjetura në shkelje të protokolleve të sigurisë, ku vihet të re së fundmi një vetë ndërgjegjësim në zbehje. Por teksa më së shumti janë gjobitur subjekte tregtare, çfarë ndodh me institucionet publike? Ministria e Shëndetësisë, krah përditësimit të dhënave që bën çdo ditë për të prekurit me COVID-19, u kërkojnë qytetarëve që të tregojnë vigjilent dhe të respektojnë të gjitha masat anti-COVID-19 për të parandaluar përhapjen e virusit. Por vetë Ministria e Shëndetësisë nuk i përgjigjet kësaj thirrje. Në institucion ka punonjës të cilët jo vetëm nuk kanë maska dhe nuk respektojnë distancën 1.5 metra nga njëri tjetri, por gjithashtu nuk shmangin dot as takimet. Edhe në derën e Institutit të Shëndetit Publik të pret roja pa masat mbrojtëse, si dhe në vijim nuk ka kontroll, e jo të gjithë janë të pajisur me maska. Ndërsa brenda qendrës spitalore universitare Nën Tereza janë të shumta vend grumbullimet. E njëjta gjë ndodh edhe në qendrat shëndetësore, e pavarësisht se protokolli shëndetësor parashikon matje temperature, kjo mas nuk realizohet më. Matën temperaturën? Jo. Kurse ju ushtrua ndonjë kontroll në hyrje? Jo. Edhe pse në hyrjet e institucioneve shtetërore ka njoftime të qarta në lidhje me masat anti-Covid, nuk lejohet të hysh brenda pa maska dhe doreza, sërish disa prej punonjësve nuk i zbatojnë këto rregulla dhe nuk pengohen për të vazhduar punën. Nga ana tjetër, tamponët vijojnë të bëhen vetëm në shtet dhe nuk ka asnjë sinjal se mund të jepet edhe privatit, çka do të sillte një numër më të madh testimesh në Shqipëri. Ata që duan të shkojnë jashtë dhe u duhet një përgjigje tamponit të 72 orëve të fundit, këtë gjë e kanë të pamundur, por ndërsa Shqipëria nuk e lejon analizën tek privati, Kosova sot licencoi edhe privatët me qëllim kryerjen e sa më shumë testeve anti-Covid, siç edhe vendosi me detyrim përdorimin e maskës. Ndjekim Rudina Muçën. Përveç Institutit të Shëndetit Publik, asnjë institucion tjetër shtetëror apo privat nuk ka të drejtë të bëjë tamponin e koronavirusit për të mësuar nëse je ose jo i prekur nga COVID-19. Në Shqipëri duhet të presësh radhën, pasi jo të gjithë qytetarëve që u janë shfaqur shenjat e COVID-19 u është bërë tamponi. Ky fakt ka shkaktuar jo vetëm stres tek qytetarët, pasi mungesa e një tamponi gjithashtu pengon edhe lëvizjen drejt shteteve të tjera. Nga ana tjetër, spitalet private, edhe pse e kanë infrastrukturën e duhur për të bërë tamponin, një gjë të tillë atyre u është ndaluar me ligj. 3 muaj më para preva biletën, mirë për shkak pandemisë situatës që u mbyllën kufit, nuk munda. Doja shkoja në Gjermani për arsyet e mia familjare. Por mbasi u hapën kufit, na u kërku në Malzi, në Greqi, nga të gjithë anët e kufive që kishim një test anti-Covid. Edhe t'ishte brenda të 72 orëve. Tentova ta bëj testin në shtet në fillim fare dhe më thanë që nëse personi nuk ka simptoma, nuk i bëjmë test, nuk kemi drejt i bëjmë test.
Tentova dhe në privat, dhe në privat më thanë që testet i bën vetëm shteti, nuk kemi të drejtën të i bëjmë. Dhe kështu që unë nuk mora as test edhe ngela këtu, ngela në Shqipëri. E dija që do e paguja testin edhe kisha marru punët e mia, hallet e mia. Shumë qytetarë janë të gatshëm të paguajnë për testin anti-Covid dhe kjo do u krijonte radhë më të shpejt nga institucionet shtetërore, atyre që nuk e kanë mundësinë të paguajnë. Këtë të martë Kosova shkoi një hap para nesh ministri i shëndetësisë Armend Zemaj në shkroi udhëzimin administrativ për të licencuar laboratorët privat për testimet Covid. Ai tha se tashmë do të rritet edhe numri i testimeve në nivel vendi. Edhe pse janë gati gjysmë milioni persona në botë që kanë humbur jetën, ka ende shumë njerëz që e cilësojnë Covidin një mashtrim. Kjo mund t'ju duket absurde, por edhe këtu ka nga ata që mendojnë kështu. Ndjekim Juli Ristanin. Opinioni botëror është i ndarë në 3 grupime. Në grupin e parë hyn ata njerëz që besojnë se Covid-19 ekziston dhe janë të kujdesshëm në respektimin e masave parandaluese. Në grupin e dytë bëjnë pjesë njerëzit që kanë provuar në kurrizin e tyre apo të familjarëve. Ndërsa në grupin e tretë hyn personat që thonë se Covid-19 nuk ka ekzistuar ndonjëherë dhe se ajo është thjesht një teori konspiracioni në dëm të njerëzimit. Së di, mbase mbulon nga politika, mbase ka skenare të ndryshme. Është politik dhe Covid-19 thoni ju? Unë besoj po. Se? Se në shumë vënde po ta shikosh me vëmendje të thellë, shumica ka kap moshën e madhe. Mendimi im është që bëhet për shkurtimin e pensionistëve, kështu ka lloj-lloj. Janë kosto shtetit. Po ju vetë si respektoni masat? Tash edhe nga ajo që thash është gjys për gjys që edhe s'besohet ashtu, po duhet edhe si me detyrim. Kjo ekziston pse kodrinë aty? Ekziston ndërsa se flitet ekziston. Çdo njeri duhet ruajë veten e vet, si mas udhëzimeve doktorave. A keni ju familjar të prekur? Jo, nga shoqëria ime, nga gjiri im, nga të afërmit e mi asnjë deri më sot. Të mundohen ta majnë mren për mren duke i këshillu, duke i porositë se ka njeri që nuk e di se si o Covidi, nga frika masania ka paniku e në bën vakinë në vdes. Po ekziston sa po i shohim. Ju e shihni ju. Me qenë se rastet po shtohen për ditë dhe ka raste që, domethënë, ne po nxjerrim që po vdesin njerëz e kështu, normal që ekziston. Ja, maskat janë detyrueshme. Distanca në autobus dhe kënej nuk po mahet fare, as në treg, as askund. Kështu që normal që po shtohen rastet e ka të vdekur. Nuk mendoj që është diçka konspirative ose diçka që s'ekziston. Intervistimi i presidentit të Kosovës Hashim Thaçi nga prokurori special i dhomave të specializuara me selin në Hag vijoi rreth 6 orë. Edhe për të dytën ditë radhazi, këtë herë Thaçi nuk u prononcua për mediat përpara se të hynte në ambientet e prokurorisë speciale, por as edhe kur doli. Mësohet se ai do të paraqitet sërish nesër para prokurorëve. Përpara se të hynte në ndërtesën e prokurorisë speciale, dje ai u shpreh i bindur se nga kjo sfidë do të dalë i suksesshëm dhe akt akuzën për krime lufte e cilësoi si çmim për lirinë. Në 24 qershor, zyra e prokurorit të specializuar njoftoi se i kishte dërguar dhomave të specializuara të Kosovës me selin në Hag një akt akuzë me 10 pika për shqyrtim, në të cilën presidenti Hashim Thaçi, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli dhe të tjerë akuzohen për një sër krimesh kundër njerëzimit dhe krimesh lufte. Nëna e 17 vjeçares nga fushkruja që i shpëtoi abuzimit tregon se si e shpëtoi të birën nga trafikimi. Vajza e mitur prej shfrytëzimit pasi u bërë përdoruese droge. Pas denoncimit, familja u kërcënua duke i vendosur tritol. Ndjekim Andi Borën. 17 vjeçare nga fushkruja, e cila u shfrytëzua seksualisht nga një grup personash për muaj me radhë. Prindërit i kishte të divorcuar. Baba i saj në 2016 u arrestua pasi dhunoi mamanës së miturës dhe vuajti 3 vite gjysmë dënim. Ndërsa kujdesi i fëmijëve i mbeti bashkëshortes së tij, me të cilën u nda. Në një intervistë për Top Channel, ajo tregon se e kishte kuptuar shumë vonë që vajza kishte nisur përdorimin e drogës. Zonjë, kur e keni kuptuar që vajza juaj ka probleme? Para 2 vitesh ajo kërkonte që dilte. Unë nuk e lije, po dhe kur dilte ajo çoja mbrapa gocën tjetër. Dhe nuk më treguan që ajo konsumonte hashash. Kaloi ca kohë me 14 shtator, ditëlindjen e vet, ta do dal me shoqëni. Erdhi shumë vonë,
ishte shumë e turbullume, nuk e kuptova që ajo kishte marrë kokainë. I jepshin kokainë në këmbim të marrëdhënieve seksuale, e përdhunonin, e trajtonin keq, e rrifshin. E mitura, si tregon mamaja e saj, nuk i kishte treguar çfarë po kalonte, pasi ishte në kërcënimin e personave që e shfrytëzonin. Mos trego sepse ne do të vrasim familjen, edhe kështu shkoi shumë gjatë derisa e marrën, s'ma kthem 10 ditë. E kam kërku mand policisë, policia nuk bëni asnjë gjë. Ai thonte shko gjeti na i birë. Mamaja e 17 vjeçares thotë se vajzën e saj këta persona donin ta trafikonin drejt Greqisë. Erdhë vetë, me marrë pasaportën, sepse i kishin thënë do të largojmë për Greqi. Sikur më ninte zemra se do e marrë pasaportën, do hikim në Greqi, e pa ta largu pasaportën për shtëpi. Me gjithë kartë identitetit, gocë, ajo kishte kontrolluar shtëpinë në Krejt, se kishte gjetë pasaportën, edhe hik, largohet. Por historia nuk mbyllet me kaq. Që kthe për kamse, erdhëm në shtëpi, kërkonte me hik sepse e kërcënoheshim në telefon. Ne deri në 12 gjësi shkoi gocë tjetër mrapa. Kërkoj me hik prap, hiku largu, ka ne 2 ditë kam kërku gjithë krujen. Pasi prokuroria rihapi dosjen e kësaj ngjarje pak ditë më parë, në pranga u vun 4 persona dhe 2 të tjerë u shpallën në kërkim. Njëri prej tyre dyshohet se është personi që i vendosi territor kësaj familje, mbrëmjen e së dielës, në formë kërcënimi për të tërhequr denoncimin ndaj tyre. Greqia kërkon që ndaj Turqisë të vendosen sanksione, pasi në këtë vend u vendos që Shën Sofia e famshme, e cila ka qenë një muze dekadat e fundit, të kthehet në një xhami. Ndjekim Aleksandër Markun. Greqia ka kërkuar të përgatitet një kuadër sanksionesh kundër Turqisë në rast se Ankaraja tenton të shkelë të drejtat sovrane të saj. Kërkesa është bërë në kuadër të samitit të ministrave të jashtëm të BE-s, ku mes të tjerave teme bisedimeve ka qenë ndryshimi i statusit të Shën Sofis nga muze në xhami, si dhe deklaratat e Ankaras për kërkime në mesdheun lindor, në një zonë detare të cilën Greqia e konsideron se ndodhet brenda zonës ekonomike ekskluzive të saj. Është dënuar me forcë shndërrimi i Shën Sofis në xhami. Madje, i është kërkuar Turqisë të rishqyrtojë dhe të ndryshojë vendimin e saj. U pas se kishte një konsensus të gjerë, pas kërkesës sonë, që të hartojë një listë me masa të mëtejshme. Sanksionet mund të përfshijnë pezullimin e negociatave të integrimit dhe financimin paraprak, anullimin e bashkimit doganor, pezullimin e financimit nga Banka Europiane e Investimeve dhe ndalimin e shitjes së armëve ndaj Turqisë. KRE ka dënuar vendimin e Turqisë për të kthyer një monument të tillë emblematik si Shën Sofia në xhami. Ky vendim do të nxjisë pashmangshmërisht mosbesimin, do të promovojë ndasi të reja mes bashkësive fetare dhe do të minojë përpjekjet tona për dialog dhe bashkëpunim. Greqia nuk ka të drejtë të flasë, pasi Athina është i vetmi kryeqytet pa xhami, ndërsa ju bën presion edhe myslimanëve të Trakës. Është përgjigjur ministri i jashtëm Mevlut Çavuşoglu, ndërsa ka deklaruar gjithashtu se do të fillojë dhënia kontratave ndaj kompanive të huaja për të filluar eksplorimin e hidrokarbureve në zonën detare, për të cilën Turqia nënshkroi me qeverinë e Tripolit në Libi. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku. Këtë të martë ishte radha e drejtuesve dhe futbollistëve të Tiranës që të pyeteshin rreth e hetimit që po zhvillohet për ndeshjen me Bylisin. Presidenti Refik Halili mohon akuzat dhe thosë se Tirana është e pastër. Ndjekim Mendi Tufën. Ka përfunduar dhe seanca 2 dëgjimore e Komisionit të Etikës në Federatën Shqiptare të Futbollit, ku po hetohet rreth ndeshjes së parë gjysmëfinale të Kupës së Shqipërisë mes Bylisit dhe Tiranës. Këtë herë të pranishëm në komision ishin drejtues të skuadrës së Tiranës dhe futbollistët e saj, të cilët deponuan versionin e tyre rreth asaj ngjarje. Menjëherë pasi ka përfunduar seancën dëgjimore, presidenti i skuadrës bardhë blu Refik Halili deklaroi dhe theksoi edhe një herë se Tirana është e pastër dhe është jashtë çdo përfshirje në dyshime për trukime ndeshjesh. Unë nuk du të pyes se çfarë thot UEFA, di një gjë që do të thonë 80% shqiptarë janë përfshirë dhe shikojnë kompanitë e basteve, i shohin ndeshjet që vendosen në baste, kështu që nëse aty kanë diçka që është përfshirë klubi Tiranës, asi problem. Unë jam i garantuar për këtë që klubi jonë nuk ka asgjë. Unë e di që nuk është bërë ashtu siç kanë dashur. Ka që di. E kjo është bërë fal klubi Tiranës. Përpara Komisionit të Etikës ishte edhe trajneri Emanuel Egbo, i cili menjëherë pas daljes së tij ka deklaruar se shpjegimi rreth asaj ndeshje, për sa i përket pjesës së tij, ishte i karakterit teknik. I vetëm Zoti nuk e bën gabimet në jetën e tij, sepse është Zoti. Njerëz një ndeshje mund ta jetë i dobët, ndeshje tjetër mund ta jetë i mirë, si e keni parë ju, si e keni parë ndeshjet e Tiranës.
Ka ku e kemi luajtur keq në pjesën e parë dhe kemi luajtur me shumë mirë në pjesën e dytë dhe kemi fituar lojë. Thjesht një ndeshje që duhet ta harrom, se kemi ndeshje këtë minesa dhe që duhet ta fokusojmë në atë ndeshje. Ditën e mërkurë do të zhvillohet dhe ndeshja e dytë gjysmëfinale e Kupës së Shqipërisë mes Tiranës dhe Bylisit. E para përfundoi me shifra 2-1 në favor të ballçotëve, ndërkohë që kjo ndeshje e dytë do të përcaktojë dhe skuadrën e cila do të shkojë në finalen e madhe në Albania Stadium, e cila do të zhvillohet më 2 gusht. Ndërkohë, Sidoraj Lajgjoni do të na tregoj prapas skenat e largimit të trajnerit italian nga skuadra e Partizanit, i cili nuk takoi asnjë nga drejtuesit e klubit para se të nisej këtë mëngjes në Itali. Ditën e premte, trajneri Adolfo Sormani duhet ishte prezent në këtë stadium për të drejtuar Partizanin në derbin ndaj Tiranës, por duket se frika nga Covid-19 e pengoi të realizonte diçka të tillë. Mëngjesin e kësaj të martë ai është nisur drejt Italisë, por si ndodhi divorci i tij me Partizanin, me cilët komunikoi dhe a është ndërprer vërtet me konsensus kontrata, ashtu siç vetë ai pretendon? Top Channel ka mësuar se Sormani nuk ka realizuar asnjë takim me drejtuesit e klubit pas ndodhisë në derbi dhe ka qenë avokati i tij ai i cili në formë zyrtare ka punuar rreth ndërprerjes së kontratës me klubin. Në fakt, një ditë më parë, për mediat italiane, Sormani është shprehur se kontrata është ndërprer me konsensus, por në të vërtetë ka qenë klubi pala që donte ndarjen, duke e konsideruar të papranueshëm vendimin e trajnerit për të lënë skuadrën vetëm ditën e derbit, ku në stol në vend të tij dhe stafit italian ishin Kalari dhe drejtori i përgjithshëm Olsi Rama. Ajo që mbetet e pakuptimt është se si trajneri kishte frikë nga Covid-19 dhe nuk u paraqit jo vetëm në ndeshje, por as në seancën e fundit stërvitore një ditë përpara derbit. Sormani është po i njëjti trajner i cili gjatë periudhës kur Shqipëria ishte në izolim total, bëri kërkesa të vazhdueshme në klub për të nisur stërvitjen, por klubi i refuzoi kategorikisht duke ndjekur këshillat e Ministrisë së Shëndetësisë. Në një intervistë dhënë për mediat në shtetin fqin, pra në Itali, Adolfo Sormani deklaroi se kontrata e tij me Partizanin është ndërprer me konsensus, por Top Channel ka mësuar se trajneri së bashku me stafin e tij janë paguar nga Partizani nga dita e parë që kanë nisur punën e deri në ditën e fundit e gjithashtu klubi është kujdesur për biletat e kthimit të 3 italianëve në shtëpi. Abaz Hado vjen me një ekspozit me punime gjatë periudhës së izolimit nga koronavirusi, por edhe pse të gjithë ne kemi qenë të stresuar, në këto punime nuk ka tone pesimizmi. Ndjekim Jetona Koçibellin. Një ekspozit që na vjen pas një periudhe karantine, por që vijon të jetë një periudhë pandemie. Megjithatë një ekspozit me tone të theksuara, optimizmi, pozitiviteti mbas rilindjeja. Të gjë mund të shpjegoj shumë mirë dhe Lule këtu. Shiko, së pari e thatë mirë ju që kjo ekspozit nuk ka tone pesimizmi, pavarësisht se është bërë një periudhë dhe i përket një periudhe të cilën ne ishim të gjithë të stresuar, dhe një nga këto pozitivitete e kësaj periudhe ka qenë që ishte periudha e luleve, periudha e trandafilave quaj unë, dhe prandaj kam nisur ekspozitën pikërisht me trandafilin e parë, në të trandafil ku unë kuptova për herë të parë se si nga gonxha ajo kishte filluar të qeli dhe aty kuptova dhe ndjeva dhe më dha ndjesia pozitive për të ringjalljes. Pjesa tjetër ishte edhe që ne ishim në një qytet pa jetë. Qyteti ku nuk lëviznin makinat, nuk lëviznin njerëzit, njerëzit ishin të izoluar në shtëpitë e tyre. Kemi dhe një zhanër tjetër, pak më modern, mbase këto ngjyra janë mënyra se si e shihni Covid-19. Jo, vërtet kjo më bëri që të futem në një sistem tjetër, do të thënë një sistem perceptimi tjetër. Nëse pjesën e parë të ekspozitës të qytetit pa njerëz ose të shtëpiave të jetuara nga brenda, në këtë periudhë ndoja që ta zbuloja dhe Covidin, misterin e Covidit si një figurë, por nuk e shija kërkund. Kishte vetëm një emër, po erë, nuk kishte ngjyrë, nuk kishte figurë, nuk kishte pamje, nuk kishte. Kjo është ajo që unë e përfituroj. Në Tiranë janë ekspozuar librat e ndaluar të autorëve të njohur shqiptar, të ndaluar gjatë komunizmit që përbëjnë edhe historinë e censurës. Në komunizëm mund të ishe objekti kritikave për shfaqje të huaj, që në gjëra të thjeshta, si për shembull të guxoje në mënyrën se si visheshe apo dukeshe, por edhe po të lexoje literaturë të huaj,
autorët e së cilës janë disa prej shkrimtarëve më të lexuar sot, si Gjergj Fishta, Petro Marko, Anton Arapi e të tjerë. Një ekspozit me disa nga këto tituj, shkresa apo libra të ndaluar si dhe urdhrat që vinin në lëvizje një mekanizëm të tërë, është qelur pranë Muzeut Gjethi. Mendojmë se është një ekspozit që përputhet dhe ndërthuret mjaft mirë edhe me tematikën e muzeut. Muzeu Kombëtar të Përgjimeve Shtëpia me Gjethe. Kjo ekspozit pasqyron pikërisht historikun e censurës gjatë diktaturës. Një kartolinë e portretit motraton ndalohet të hidhet në karton, sepse kryqi i saj mund të lejonte keqpërdorim nga ata që ruanin ende koncepte fetare. Arshi Pipa, por edhe disa vepra të Kadaresë dhe Agollit ishin të ndaluara në periudha të caktuara. Shohim që fillimisht janë autorë të cilët kanë qenë sipas regjimit ishin ata që kishin bashkëpunuar, ishin të shpallur armiq sepse kishin bashkëpunuar me fashizmin apo me okupatorët. Kur një figurë dënohej, fillonte spastrimi plot i veprës së tij. Rasti këtu është i Musine Kokalarit. Muzeu Kombëtar i Përgjimeve Shtëpia me Gjethe vjen edhe me një kontribut shumë modest, sepse kemi pasqyruar disa nga dokumentat e dosjes së Musine Kokalarit, e cila është një nga autoret e para shqiptare, vepra e së cilës u ndalua gjatë regjimit komunist, të mos lirohet me kusht, pasi ajo në mënyrë shumë të hollë dhe të rafinuar ka zhvilluar agitacion dhe propagandë kundër pushtetit popullor. Librat e rezervuar mund të merreshin me anë të lejeve të veçanta, ndërsa ato shumë të rezervuar, jo. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.